S'kam dëshirë Keni të bërë flas. bashkë. S'kam dëshirë me asnjë Keni të flas. keni ngatërruar edicion. Është dëshira ime se çfarë edicioni vi unë. Keni ngatërruar edicion dhe shkoni te njëshi me këto gjërat e reja që po. Më thua ti mu, unë kam marrë para dy javësh në Tiranë, thua ti mu ke pa Big Brother Big Brotherit, tjerë. ë? O zemra ime. Me sa duket shpirt. edicionin e Po. e kalum, po e risjell një jetë këtu, më kam përshtypjen. Apo jo, Besoj Armela? ti, Lorna, besoj ti. Po. Unë besoj që ti ke ne, nuk e di. Ha, për çka kam nevojë? Ja, do ta shikojmë. Do ta shikojmë si A, do po zhvillohen shikimet e tua gjatë këtij rrugëtimit tënd. Se di sa i shkurtër do jetë. Mirë, sa mirë që je spektatore, më pëlqen që je spektatore gjatë gjithë kohës. I love it. I love it too. Flej gjumë I tash. love it too, baby. Flej Do gjumë, bëhesh good dhe night. ti nga jashtë, me gjithë Kujdes Lorna, opinionistën. fol shqip zemra, se më kritikove para. Big Brother nëntën më duket, po. Dhe je me të njëjtat skema shpirti. Mirë. Ke me të njëjtat skema rrush. Puna jote. Me të njëjtat skema je Armela. Se s'ke asnjë lloj strategjie tjetër. Unë O Big Brother E njëjta ndizi skema dritat. Big Brother ndizi dritat. Ma thuj çik po Juria. Asnjë lloj strategjie tjetër s'ke. Çfarë strategjie kam unë Juria? Se O, di shtata. shpirt, e di ti. Shtata numër 1 dhe shtata numër 2. Çfarë strategjie kam? Po jo me shpirt se ti marrove me qenë shtata, pra ne ndërhyn. Unë marrova me qenë shtata. Po sa do të ma kam lënë E ka, e ka, e ke kap që prajmin e parë, si për që ku Ta ke kam hy. lënë ty shtatën. Direkt shtatë. Ta kam lënë ty shtatën. Jo, direkt shtatën jo. po e man ti. Jo. I sa bukur je duke marrë shtatën. Unë maj çat më doj Asgjë. qefi mu, Shtatën, derisa shtatën, dalën. njëshin, 13-ën, 27-ën, çat më doj qefi mu. Shtata, shtata. Ti, Shtata numër një, ti, shtata ma numër që kur dy. erdhe, e majte shtatën si ma e mira, pra ne i vjen atë gjithse vje te shtatën Vjen në një inat tjetër. ty, prandaj Ti, erdhi ti me u marrë me mua, prandaj As më erdhi intereso ti. fare. Prandaj s'kishe Sa kapacitet ta hyne, mbash debatin i the, me mua. faleminderit. Prandaj erdhem te ti mu keq Unë do bëj këtë gjë. Prandaj erdhem te ti keq kuptove. Ha? Jo, unë të thash vërtet, sepse unë s'fola fare për ty, ti se ti Stine, fole për.